jetë bëmi gati për pete ndaj Dragamons. Dragamons! Hyrja në Dragamons. Në regull Dax, kjo është, çdo gjë është në vijë. Ti gështu do e mposhës kundështarin tënd me një sulm të tillë, apo do humbësh gjithë shka. Është tani ose kur, bëj ose vdis, që të gjithë mbështeten tek ti. Faktikisht, Dax, që të gjithë janë larguar. Sepse kjo është një ndeshje për trajnim, kur do të pushosh së foluri kaq shumë. Tani, si një grup lideri që jam i Dragomons, të komandoj ty... Rrit fuqin tënde! E po mirë, më falë mjeshtër Peros, thjesht se ishte shumë i emocionuar. Në regull, ja ku po shkoj tani, val gjuetarës! Kunder sul, niveli akullit! Mbledhja e fuqizimi! Po është në thellësi! Shiko tani! Kunder sul, sulmi i goditës! Kjo ishte shumë mirë, apo jo, mjeshtër Peros? Sigurisht, por jo mjaftueshëm! Armatura ngrirëse! Buroj! Dhe çfarë mësuam për sot? E po, që ky akull redukton ëntjen. Sepse kështu është. Ti e di mirë, mjeshtër Peros. Do të paguajë për trajnimin që të isha më i avë dhe të lejoja që të ikja nga i gjithë territori dhe... të eksploroja pjesën e mbetur të Dragamons. Dragamonët nuk duhet të ndajnë në grupe të veçuara. More, Dax! Po, por ne të gjithë adhurojmë të ndeshemi. Unë nuk e kuptoj, pse nuk mund të jemi së bashku këtu? Nuk është vendi ynë për ta kuptuar këtë. Duhet të qëndrosh këtu në mbretërinë e rufesë së kthetrave, ku siguria është e para. Mirë, mjeshtër Peros. Edi. Por kjo nuk do të thotë që unë jam dakord. Pas së gjithash. Asnjëri nuk ka për të qenë më i miri që luan me siguri. Hey. Kush është aty? Mik ose armik? Hej! Kush është aty? Eja pra, ku do që të jeshti? Ndoshta unë nuk kam mundësi të të shikoj, por mund të të nuhas ty. Më pëju, ti ke një aromë shumë të keqe. Ja ku je! Au! Ti duhesh të jesh ai që të kesh frikë për jetën tënde. Sulm akulli! Kundër sulm shpejtësie! Dorëzohesh? Nuk ka mundësi. Kjo mënyrë është shumë argëtuese. Një hero akulli? Shkëlqyeshëm. Unë të thash ty që kam një lëvizje të re. Kjo është vërtet një betejë shumë e mirë. Më e mirë sa ato që ndeshëm një kundër një si një çmendur gjatë gjithë kohës. Dhe shumë rreziqe gjithashtu. Imagjinon si ku lidera tanë të na kapin në betejën tonë si kjo? Jo, por kujt t'i intereson, është brillante, dua të them, lufton ku të duash dhe sa herë të duash. Kjo është një ndjesi se si Dragamonët supozohen të jetojnë. Jam i befasuar që ti mendon kështu, por shiko se sa shpesh do të humbësh. pushimi mbaroi, beteja filloi. Shpërthimi sulmit binjak. Mirë, kundër sulm, përplasje kaluese. Wow! Ha! Ha! Pesul me shenjash! Oh jo! 10 sulme të tragoj!
Në sol! Kamera teknike, mbrojtja akulli koha lirë. Jo. Opa, kjo ishte. Mos, Dax! Kristali. Jo, Dax! A je mirë, shoku? Po, do të je mirë. Dua të dal njëherë nga këtu, dhe pak, isha pak si i përgjumur. I përgjumur? Atëherë zgjoj dhe vazhdo pra. Normal që do të vazhdoj. Pra, ku je përse nuk vazhdon? Shpresoj që të mos heqësh dorë, vlla. Pra, shpresoj të jesh gati, sepse ja ku po vi. Wow. A? Wow. Në rregull. Wow. Unë jam duke pritur, ç'kemi? Në rregull, le ta bëjmë këtë. Ti me të vërtetë je duke e besuar se po filloj. Mirë pra. Ku ishim ne? Më lërë të mendojmë, më lërë të mendojmë. Ke pjesa ku unë po fitoja. Në sol, goditje e drejt për drejt. Koha për të menduar, Dax. Sulm kritik cilën nga këto, niveli lartë, sulm anitës, 100 gjuat tjetra goj. Pase e sulmi tjetër, nuk e di, Çfar ishte kjo? Boragan, a shikove këtë? Boragan, a je mirë apo jo? Boragan, a jemi e shoku? Boragan! Zgjimi. Boragan! Boragan! Boragan, a jemi e shoku? Shoku, ngriu tani, thuaj në një gjë tani. Kjo ishte... Breslenese! Wow, plako, për pak mendova se të lëndova. Dua të them që ja dole, por kur ja dole mban, ishte sukses i shkëlqyeshëm. Çfarë lloj sulmi ishte kjo? Ej, plako, të them të vërtete, nuk e bëron këtë sulm, ishte vetëm kështu, nuk e di se çfarë ndodhi. Wow, çfarë është kjo? Po, e gjeta këtë gurë të çmuar në atë grop. Ky kristal po plas nga shkëlqimi që po jep. Wow. Hej, prit pak, mendon se kjo lidhet me diçka? Kristali është gjendur, sepse po ndjej fuqinë e tij. Ai do të më jap mua një jetë re. Mjeshtër, oj madhërisëm, e dje që kjo ditë do të vinte. Dikush më tha që e kishin vjedhur atë kristal, por kush mendon se e ka vjedhur? Unë do ta marr atje ku është për jashtë dhe do të përfundosh atë që ju keni filluar. Do të jetë pastaj ikona e gjithë Dragamar. Vendi i kristalit.
do të shfaqem kudo që të jetë. Gjithçka do të jetë gati tashmë. Një kristal enigmatik. Pra, çfarë mendon? Unë nuk jam i sigurt, pra dua të them si ka mundësi një kristal që doli nga hiqi të bëj një shpërthim të tillë? Por ai kristal që doli nga hiqi ka një shkëlqim. Zjodax, kjo është magjike! E po, nëse është kështu, nuk duket si diçka magjike që unë kam parë. Shumë me shkëlqim, shumë me bukur. Boragan? A je këtu shoku? Mund të ketë diçka tjetër kjo. Sa më shumë e mbaj këtë gjë dhe sa më shumë unë ndihem sigur... Unë nuk e di, supozohet që unë t'a gjej përgjigjen e kësaj? Tu nuk ka fare dritë, more. E po, nëse dikush do t'a di si ta përdor këtë gjën, ai duhet të jetë perosi. Në regull, unë duhet të shkoj, Boragan, shihemi më vonë, shoku. Sa nuk vdi që në të dru. Vazhdo, bëu gati për sulmin tënd. Dax, çfarë po bën ti këtu? Mjeshtër? Shiko, unë në di që i zëm, por gjeta diçka dhe duat që ju ta shikoni. Do është ta nuk mund tjetë asgjë, por... Ku e morë ti atë? Është pak historie gjatë. A mund të jetë kristali? Po tani çfarë? Ma jep mua atë! Ti nuk je pra të lloj fuqie! Ma jep mua tani! Wow, çfarë të ndodhi kështu? Ajo fuqi do të jetë e imja! Çfarë? Ajo fuqi do jetë e imja! Dy luftim ose fluturim? Wow! Ajo fuqi do të jetë e imja! Ajo do të jetë e imja! Mjeshtër Peros, çfarë po bëni? Qojtje akulli! Wow, muroja izoluese! Qfar dreqin pëndoll këtu? Jo të dy! Sulmoni Daxin dhe me silni mua të kristal! Tani! Ore, e ka seriozisht ky? Oh, qfar po prisni? Kapen një atë! Wow! Ma jeb mua të kristal! Unë do t'a mbroj atë! Ti kur nuk do e marrësh kristalin? Gjuaj dje tornado! E po mirë? Forca Dax, unë mund të të ndihmoj ty. Ti nuk mund të kuptosh se si ta përdorësh atë kristal. Unë jam lideri, më beso mua. Thjesht, sille tani, atë.
thash që ti nuk mundesh ta kontrollosh dot fuqinë e ti. Shpirti i Cyrusit. Wow. E po mirë, unë them më mirë të dal nga këtu. Sa fuqi mund të ketë në të vërtet ky kristal? Çfarë mund të jesh ti? Hey, Boragan, a je këtu shoku, ku ndodhesh? Nuk e për ta besuar se çfarë ndodhi. Mjeshtër Perosi humbi kretësisht kur ai shikoi kristalin. Është e pabesueshme. Ë? Boragan? Ai e këtu shoku? Ai nuk është këtu. Ë? Dax i mbretërisë së fetrave. Nuk kam mundësi. Mendoj se kjo është një lojë. Duhet të them, Boragan, eja pra në rregull shoku, ma hodhe kësaj radhe. Shumë qesharake tani. Vetëm eja në rregull. Unë jam Cyrus, dragamoni i vërtet, dhe ti ke kristalin. Pra kristalin. Po thua për këtë kristal? Më lërë të mendojmë. Dhe ti e do gjithashtu, e po e të pruat. Unë nuk do e lejë në duar të gabuara, kështu që harrojeni. Dax, ti nuk po e kupton. Unë jam këtu për... Pra kështu është, ha? Mirë, nëse je për një betej, leta bëjmë këtë. Në sulë! Val, gjuetarë! Pra, kjo përshkon më ndryshe. Hej, Plako, qfar jeti? Në një loj fantazme? Më mirë mund të them një shpirt. Tingo, më pak e frikshme. Wow! Kristali të ka përzgjedhur ty, Dax. Çfar? Më fal, the gjë i përzgjedhur? Për çfar jam i përzgjedhur në fakt? Më bëhet qefi që po pyet. Unë jam këtu që të ta tregoj. Por si fillim, ti duhet të kuptosh se nga ka ardhur historia e vërtet e Dragamons. Krijimi i Dragamar. Wow. Kush është ajo? Drakasha ishte dragamoni i parë. Fuqia e saj na ka sjellë të gjithëve ne këtu. Thjesht me fuqinë e krave të saj. Në një farë mënyre u krijuan një kristal mistik. Rreth këtij kristali mori formë një vend fantastik. Ky vend ishte Dragamar. Këtu 5 vezë do të shfaqeshin në 5 faltore të fshehtë. Të 5 dragamonët që u shfaqen fuqizoheshin secili për elementet të këtij vendi. Guri, zjarri, natyra, helmi, dhe premije, uj. Wow, pra ti e një nga këta të pesët, Cyrus? Unë isha. Më pas në ndoqëm dy regula shumë thelpsore. Që të përdorë një magjin dhe fuqin, sepse ne lindëm për të bërë kështu, dhe të të përfshirë në për luftë. Po ashtu, më të arrodhë kur që forca jonë më e madhe është unitet. Ne kështu, ne ndoqëm këto regullë, dhe u bëmë më të fort në përmjet betejës. Dhe duke u bërë më të fort, edhe vetë Dragamarja rëndësoj. Më shumë vezë në Dragamar u krijuan, dhe më shumë Dragamon su shtuan më pas. Por për njërin për nesh, kjo nuk mjaftoi. Ai nuk donte të luftonte për sfidën, strategjinë, ose emocionin. Ai donte të luftonte për pushtet. Ai e quajti veten
Grim Server. Dhe ai do të ndryshoj Dragamarin për gjithmonë. Arritja e Grim Serverit. Prit pak, pra disa nga Dragamons e quajnë vetën Grim Server, kjo është arsye pse Dragamar është i ngatruar? Por si? Këtu është historia e ti. Në përpjekjen e ti për sunduar gjithë Dragamarin, Grim Server i bërë një komplot për të marrë përsi për 5 faltorët e shenjtë. Duke vjedhur të gjithë vezet e Dragamar, unë mund të krijoj një ushtri besnike vetëm ndaj meje. Por ai nuk arriti shumë lart. Hë? Jo, përfundon tani, Grim Server. Ne e kafëm atë dhe e dërguam tek përthama e vendit, që të përbalim i drakash. Por të varë se e të shfaqë, Grim Server i bërë diçka krejt paprit. A i synoj kristal. Unë mund të ndjej fuqin e saj. Të gjithë në Dragamar, po të rridish në frika. E nëzituam që të ndalonim atë. Në hyja jonë, sigur ndimoj më shumë Grim Serverit. Tani, e kristalin dhe fuqin e ti, Grim Serverit nuk hezitoj për e së gjërë. Unë duhet të krijoj një fuqin! Grim Server ju transformuan në qenje më të thellë, siç kishte vetë shpirtin e tij. Dhe Drakasha u zhduk, për të mos parë kur. Dragamari u nda në pjesë, dhe u shkatrua. Wow, e po në regu, Grim Server i voli kristalin, shkatëroj të gjithë Dragamarin, e pastaj u këthë në një skelet? E keqe nuk ishte ardhur ende. E fuqinë e kristalit në pushtetin e ti, Grim Server i krijoj një mbretëri të re. Dhe ushtrinë e ti. Dhe rezistuam sa më shumë të hudesh. Por Grim Server i nabudi të gjithve. Ose të pak të nështu me dovi. E fuqin që më kishtë mbetur u bëra në vizitime. Së më reguluas! Unë kam kristali! Yeah! Dhe unë e përdora për të në fund pushtimit e Grim Serverit. Ishte vërtet e fuqishme. Dhe joshse. Po pasi pash qitë shkatrimin që kishte ndodhur, e kuptova. Kjo përkiste tek 5 vendet. Ku provova të vendosja, asgjë nuk ndodhi. Më pas u kujtova, fuqia më e madhe e Dragamons është uniteti ynë. 5 llojet e Dragamonsve e prej kristalit kur u hoq nga aty. Do na duheshin të 5 ne për ta vendosur përsëri. Unë shkova tek vëllezërit e mi për ndihmë. Por fuqia që u intereson dhe atyre nuk vinte nga bashkimi. Por erdi
nga kristali. I fragmentuar. Ata vazhduan të të sulmonin, por grupi yt... Çfarë ndodhi pastaj? Unë jam një shpirt taks, kështu që mendoj se kupton se gjëja duk shkuar dhe aq mirë për mua. Bëra më të mirë që ta mbrojë kristalin. Bëra humba kontrolin. Jo! Nëzituar me të gjithë fuqinë tonë. Bëmë më të mirën. Askush nuk mbetoi. Dhe kristali... Humbi kretësisht. Humbi ishte bërë tashmë. Që kush fajson të njëri tjepin për qëfar kështë të dollën? Ta u ndamë si pas energjive të tyre magjik, u bëtë një ursin. Shkalla e gurit. Krahët e zjarët. Qëmbat e egrë. Elmi Dinak. Betria e rrufes kthitur. E pra kështu ka vazhduar. Karavanët të jetojnë vetëm sipas mënyrës së tyre. Luftojnë vetëm me llojin e tyre. Por ka ardhur koha që kjo të ndryshojë. Gjithashtu, mos harro, ti Dax do ta sjellësh atë pushim. Vetëm ti je i përzgjedhur që ta kthesh Dragomarin në formën e tij ashtu siç ishte. Detyra jote fillon tani. Kërkimi. Qfar përpret akoma, Dax? Detyra jote fillon tani. Po, për këtë, unë akoma nuk di se qfar të bëj me këtë kristal. Dax, i duhet të vendosësht tek 5 vëndet, dhe të bashkosh Dragomarin ashtu si qishte. E drejt, por unë kujtova se duhej një Dragoman për çdo vend për ta bërë këtë. Sigurisht, sepse ti duhet të shkosh tek të gjitha territoret dhe të bindesh çdo lider që do të bashkohet ty, Dax. Oh, kjo ishte gjitha? Nuk ka më të lehtë se kjo. Bëri kujdes. Faleminderit, Çoku. Ti më shpëtove nga rënja. Dhe ti gjithashtu më vrave fytyrën. Boragon. Po ti çfarë po bën këtu? Dëgjova se ti më thërrite mua pak më parë, por unë erdha dhe ti ishe me këtë shpirtin e frikshëm. Unë nuk dua që t'ju ndërpres, pra. Pra ti kishe i murri pemë dhe ishe duke përgjuar. Ti di të gjitha. Dhe unë dua të jem aty. Nëse ky kristal është shumë i fuqishëm, ti do kesh nevojë për ndihmë që ta mbrojmë atë. E di se për çfarë kam fjalën. Shumë me shkëlqim. Faleminderit, Çoku. Por Perosi është i vetmi që e di që është gjetur, pra askush tjetër nuk mund të jetë duke kërkuar. Për fat të keq, e ke gabim, Dax. Kur ti gjetë kristalin, ti zgjove fuqinë e tij. Fuqia që i dha Grim Serverit jetë të re. Ai bashkë me ushtrinë e tij do jetë duke kërkuar për ty. Vetëm një sekond, Dax. Ndoshta ky është një mision vetëm për një Dragomon. Aq fat, do ftimin tënd. Jo, prit, Cyrus, prit, ku po shkon? Kam shumë pyetje. Cyrus. Pra mendoj që dhe ti do të largohesh nga unë gjithashtu. Në asnjë mënyrë, vlla. Unë do të jem me ty. Në rregull, dhe për çfarë po presim pra?
Le të fillojmë kërkimin. Ndalimi i parë, territori i krahëve të zjarta. Turma e pritjes. Shumë vezi janë duke pritur. Po që ditem se deri kur do të presim. Ndo është ta unë thjesht duhet ta thyej që të hapet. Çfarë po bën uam? Ja, ku Kafka ose i madhi keqbërës erdi. Dhe unë thjesht po mendoja, e di vendi shenjtë është në kapacitetin e plot. Koha po vjen, që të hapen vezët dhe të komandojmë Lordin që të marrim kristalin. E vërtet? Gabim! Oh, jo. Unë jam Lordi i madhi të gjithve dhe unë dhe bëj komandën këtu. Kam dhimbje në trupin tim, ti ke të drejtë gjithë se çfarë ti the, sidomos për fuqitë e tua, që janë shumë të rritura. Dhe unë do të rris fuqinë më shumë, sepse ai që ka kristalin, vazhdonem të që ta përdor atë. Ti mos po ndjen diçka që po digjet. Së shpejti, unë do ta zbuloj vendodhin e ti. Pastaj ti ushtar, ne do të sulmojmë. Dhe njëherë, mjeshtër, kjo është vetëm një skelet, jo një veshje luftë, janë shumë gjëra faktikisht. Ai kristal do të jetë imi dhe pastaj fuqitë mia do të jenë të pandalshme. Me zi po pres. Dzehtësia është gati. Në rregull. Pra, që të shpëtojmë Dragamarin, ajo çfarë duhet të bëjmë është të marrim nga një anëtar të ri për secilin vend dhe më pas të vendosim kristalin tek 5 vendet. Po, e po mirë, kështu që të kemi ty nga mbretëria e kthetrave dhe unë nga vendi i gjembave të egër. Pra, kjo do të thotë që na duan vetëm 3 të tjerë. E kemi në dorë këtë punë. Ose jo. Këtu është territori i krahëve të zjarta. Dhe ju nuk keni të mirëpritur këtu. Wow, një dragamond i krahëve të zjarta. Nuk i ka vetëm krahët e zjarta ajo, por shiko dhe kthetrat. Ajo është mistike. Shumë mirë, afrohuni më shumë. Më sakt ngatërrohuni ndër dhëmbët e zjarta. Kjo është një situatë nxehtë. Wow! Ne jemi në... Te lashe shumë të më dha! Por nuk kam luftuar kur me një të tjil! Gjizesi, qëfar do të bëjmë? Ata janë pothuaj se të pamposhtshëm! E shikoni, ne të krahëve të zjarta jemi të nxehtë ndaj të panjohurve. Kështu që, nëse nuk përballen dot kundër nxehtësisë, unë sugjeroj të shporin në shtëpitë tuaja. Mendimin që kishim për këtë atë nxehtësisë nuk mendoj se do na bashkohen me ne. Oh, kështu mendon? Lak shkatëruese. Oh oh. Shiko! Kjo ishte shumë afër.
Por shumë afër. Boragan, ne duhet të përballemi me të. Dhe kjo do të thotë që ta mposhtim atë në një betejë. Çfarë do që të ti të thuash Dragomoni i përzgjedhur? Ne do ta bëjmë këtë. Pra, kjo do të thotë le të luftojmë. Nën zjarr. Në rregull, mos harro, ne jemi këtu për të bashkëpunuar me krahët e zjarrit. Dhe çfarë sugjeron që të bëjmë? Le ta fitojmë këtë ndeshje, por së fundi të përafrohemi disi. Në sulm. Bomb zjarri. Këto fishek zjarre do të jenë probleme për ne, Dax. Boragan! Kundër sulm, koha e ngrirjes. Një sulm akulli, këtë duket që është fillestar. Në sulm, 5 sulme shenjash. Oh, është edhe një tjetër. Tani do jetë marrë gëtuese. Kundër sulm, nxehtësia sismike. Zgjohu tani, Boragan. Shumë nxehtësi. Besoj se një gabim i njërit për nesh na ka prishur punë. Po tani çfar? Tani shijon argëtimin e rras. Pasi unë të fitoj, unë nuk do t'i lëju të dyve të shkoni. Jo. Unë do t'i dërgoj në teritorin e Gravit të Zjarrta, që t'ju hedh në vulkan. Por si fillim, kundërshton vulkanin. Bëj shumë kujdes, Boragan. Sa afër ishte? Boragan? Boragan! Ai tashmë ka dalur kritikisht jashtë loje. Tani jemi vetëm unë dhe ti. Një rrëmuje nxehtë. Boragan, zgjohu! Ha? Ai do t'jetë në rregull, sa për tani të paktën. Pas të gjitha është kundër sulmi vulkanit, ka një nxehtësi maramëndëse. Por nuk ka asnjë të krahasuar me atë nxehtësi që ju do të provoni, pasi të kenë fituar këtë betejë. Kjo është një arsye pse ti nuk do të fitosh, val gjuetarësh. Në sulm. Kundër sulm, nxehtësia sismike. Ishte një gjuetje me fati i mbretërisë të kthetrave. Shpërthim sferik. Kundër sulm, shiko këtë. Çfar? I ke gjithë atë talent dhe meriton që ta them këtë. Por disa gjëra janë të shkruar nga fati ndonjëherë. Flakë të nxehta sismike. Gjërat që menduam po shkojnë shumë të nxehta. A mundesh të paktën të ndryshosh në një fjalë? Jo, ishte argëtuese, por jo aq argëtuese sa duhet. Ju do të përgjëroheni para liderit.
po plani ynë që të bashkoheshi me krahët e zjarrit me sa duket dështoj. Ja ku jemi. Në fakt po. Disa gjëra shkojnë pak më ndryshe nga se mendoj. Po thuaj se po afroheni ju të dy. Dhe më pas, më shumë gjëra do të shkojnë për keq. Hedhja e madhe. Koa e tekes. Pra ti, Dragamoni për zgjedhur, ke në një ide se si të dalim nga kjo lavë? Ju lutem na dëgjoni pak, ne nuk jemi këtu për t'ju sjellur telashe. Ne jemi këtu për të mbrojtur Dragamarin dhe më lejoni të flas me liderin tuaj. Mirë se erdhe sërish, lider Fajra. Lider? Oh, mirë se ju gjitha dragoj zi. Është e pabesueshme se si ju çojmë mendja këtyre të shkelin në territorin ton. Sepse na nevojitet ndihma juaj që ta rikthejmë Dragamarin ashtu siç ishte më parë, pa pasur asnjë territor. Të gjithë kemi jetuar në një. Oh, ti mbretërisë kthetrave, më bëre të qesh. Oh, dhe ju do të më mungoni shumë, pasi të shkrumboheni. Dax, fuqia jote speciale. Por si t'ja bëj? Mjaft pyeti, por aktivizoj që të dalim nga këtu shoku. Unë nuk e di se si ta përdor, përveç kësaj Cyrus i më tha që fuqia e kristalit i dha Grim Serverit një jetë të re, e mban mend, nëse mundem të bëj diçka, mund të bëhem edhe më i fortë. Dhe fundi i përradhës erdhi për ju të dy. Por nëse ti nuk e bën, ne do të bëhemi si salçiqe të skuqur në zgar. Pra ndo një fjallë të fundit, apo do të bërtisni dhe më pas do shdukeni? Zito, pra! Shkrumbaj fare këta zemër, fillo matët të mbretërisë të kthetrave. Me kënaqësi, lider Fajra. Po thuaj se... Po thuaj se... Koha për zgarë! Ja dola! Jo! Dax! Pyetja për kristalin. Gjërat shkuan më ndryshe nga se e mendoja. E po kjo është më mirë. Por ka për të shkuar më keq, shiko! Çfarë është kjo? A mund të jetë... Kristali! Prisni! Ju mund të jetë kurth! Qfarë? Wow, a i thotë është një kurth, mund të kete pa mundur. Ne nuk mund të besojmë më shumë, Dragamons. Veçanërish ata nga mbretëria e kthetrave. Ata përdorin fuqinë e ujit. Kjo është vërtet shumë shumë kurth. Kjo nuk është diçka e mirë. Jo. Ajo gjë mund të jetë një armë. Mund të jetë një moment shumë tragjik për ne të zjarrit, nëse bëjmë hapa të gabuara. Nuk më pëlqen fare kjo. Ne nuk mund të besojmë. Pra, koronisa nuk është mirë, nuk është fare mirë. Ne jemi në një mision për paqe. Në rregull, ju na kapët. Ai është një gur magjik që do t'ju dëmtojë të gjithë territorin tuaj nëse ju e prekni ose i bëni diçka. Çfarë i duke bër? Po shpëtojmë prapanicën, plako. Nëse ata e marrin kristalin ton, loja mbaroi. Ne krahët e zjarrit kemi një shprehje, dhe një zjarr i vërtet djeg më së shumti qime. E kuptoni? A ka ndonjë kuptim kjo apo fare? Gjërat do të bëhen në një betejë, Dax. Por ne e bëm një betejë. Dhe ti ke dhënë një premtim. Tani të shikojmë se çfarë do të bësh më shumë. Diçka më legjendare. Më legjendare?
Seriozisht e kanë këta? 3 mistik? Djalosh, ata do të shfaqin një shkëlqim dritë e natë të çfarë do të ndodhë. Po thuajse kështu. Arsye për të besuar. Pra, ne do të ndeshemi me 3 misti, kur ne as edhe me një nuk ja dolem do të mban? Ha, mundohu të bërë diçka djalosh. Së fundmi, ata nuk janë një nivel me mua. Por, ata janë fillestar. Atëherë tani, dy luftoni! Më në fund. Bëj kujdes. Kundër sulm, lidhja natyrore. Ata nuk do t'jen ka shtash për pasë gjithash. Në sulm, nivel jakullit. Kur filloj që zjarit do figuin? Unë nuk e di, sulmet e tyre janë shumë të fuqishme. Farë pritshmërisht keni për këtë ndeshje. Si kemi për t'i gjetur përgjigjet e këtij kristali, Lider Fajra? Oh, ky kristal nuk ka asnjë pyetje, Dragoizi. Unë e di pikërisht se çfarë është. Ky kristal do të më jap mua të gjithë fuqinë që ai ka. Çfarë po përpiqem të përcaktoj është nëse ai mbretërisë rufesë këtetrave do më jap një arsye të mirë për të vazhduar kështu. Djenjat e nxehtësisë. A di në një gjë se si ti mposhtim këta Boragon? Si për shembull? Çdo gjë, shoku. Oh, më lirë të mendohem, ju djema do të dorëzoheni? E po mund ta konsiderojmë si diçka që e dinim. Lider Fajra, është ai kristal, nuk është as pak një kërcenim për krahët e zjarta. Se të mos e marim? Dhe ndoshta mundet. Përveç kësaj, Daxi nuk ka ndonjë arsye ta bëj këtë. Por kaq larg sa po shkon, duket se ai po jep provat e një situate të nxehtë. Së shpejti, ai do të shkëmbohet. Pra Dax, mendo, sulmakulli, valgjuetar është sulmi i shikimit. Mbrojtja depërtuese. Kundër sulm, bima katavjerëse. Dax, më nevojit e të ndim. Dax!
Wow, pra atëherë, çfarë bas kemi këtu? Muroj! Armatura ngrirëse! Kundër sul! Gjuha ngrirëse! Shiko këtë! Dragoj zi, e shikove atë? Mos valla i mundi i vetëm ata tre mistikët krejtësisht i vetëm? Dragoj zi? Haha, po Dax, për gëtë kisha fjallën! Dhe, po e këtë imbraftë atë që tash. Dhe... Po thuaj se... Eja këtu, more budala! Dragoj zi, të thash eja këtu! Oh jo, kristali! Qa bot që una si jeni? Se çfarë bëre tani, dragoj zi. Ai po e fut veten e tinë të lashe. Të shohim se çfarë do bëj. Opo! Hë? Hë? E po mirë, i përzjedhur kristalit sa po... Shiko! Ti ka mundësi, nuk mund t'a besoj! E po kjo duhet besuar! Hej, shogu! Ha, po! Kjo quhet një arritje! Dragoj zi. Ha? Më fal lider, por nuk e di se çfarë më ndodhi kështu. Unë kisha kristalin e 5 vendeve. Wow, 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 prit pak, ti e di gjatë gjithë kohës? E po me ajë sa unë kam shikuar, unë e di që ti e i denjë që ta mbash kristalin. Më thuaj, Dax, si mund të ndihmojnë krahë të zjarta? Opo! Vërm! Erda! Oh, më falni për pak kujdesin time, është thjesht, po që coja kockat e mija më sakt. Kristali sa po është përdorur. Shkalqyeshëm, kështu që fuqia juaj do të rritet. Po... Oh, jo, të lutem jo, sërish!
Tani unë mund të ndjej vendodhjen e kristallit. Sulmet nga Grimwraths. Pra, gjembat të egër janë gati. Mbretëria rufesë kthedrave gati. Krahët e zjarta gati. Dhe ato malet atje duken si fillimi i territorit të shkallëve të gurit. Pra, shkallët e gurit janë ato që ne duhet të fitojmë më pas. Po, gjëja më e mirë që ne bëjmë është të fitojmë, apo jo, bë? Ti e di këtë, dë, thjesht pyet krahët e zjarrit. Ho, ho, po. Bukur fare. O, po. Po, shoku. O, sa palidhje, a mos duhet ju kujtoj ju të dyve që e humbët luftën me mua dhe pastaj ju jam bathët kretësish nga unë? A mundesh që të ndalosh? Dëgjoni, gjërat do të bëhen dhe më të vështira që këtu. Shkallët e gurit nuk janë dhe aq miqësorë, si në krahët e zjarrit. Miqësorë? Ti doje që të na hidhje neve në një vulkan. Lideri tyre mbahet si një dragua brutal që quhet Gorgor. Ai është i fuqishëm. E po djema kemi një punë për të bërë. Fajra! Qfar dreqin? Grimwraith! Ju more koka skeleti me gunga, është tu i areve që ka kristalin. Më mirë pa e bëj vetëm këtë. Ti ke diçka që i përket mjeshtrit tim. Ne do ta marrim atë. Sulmi drejt për drejt. A je mirë, shoku? Ata na kanë gjurmuar deri diku. Oh! Kështu mendon? Ne do ta marrim atë kristal në një mënyrë apo tjetrën. Edhe nëse do të thot që t'ju shkatërrojmë të gjithëve juve. Kristali u sigurua. Kundër sulm, gjuajtje zjarri. Oh, ai kaloi përmes tyre. Si do ti kundër sulmosh kur nuk mund të godasësh? Prit, ose ndoshta jo. Shiko këtë! Kujt për e drejton këtë? Besoj se ne! E poloj shumë e bukur, Dax! Por koha e lojës mbaroj. Dhe ushtria e kristalit do të shkatërrohet. Kam një ide më të mirë. Thjesht përdor kristalin që ti shtukin fare këto mbetorina kockash. Vazhdo pra, mjeshtrim do të bët edhe më i fortë. Oh, si që Cyrus i më para lejmëroj. Kur e gjenë kristal, ti zgjuj fuqinë e ti. Fuqia që i dha Grimserverit një jetë të re. Ja pra si na gjetën ata, sepse unë kam përdoru kristalin. Jo, mos e bëj këtë, Boragan. Ne duhet i mboshtim ata me fuqit tona. Dhe do të japim më të mirën ton. Sormoni, grupi e rësirës! Shiku! Sulmi detar! Sulm natyror! Shok! Au! Ku po shkoni? Që androni dhe luftoni ju budaleng! Dhe prap, ata në mposhtën edhe! Ata do të kthehen!
Por ata nuk do të na gjejnë prej kësaj. Unë nuk mund ta përdor fuqinë e saj, Djema, është shumë e rrezikshme. Dhe ne kemi dhe më shumë rreziqe, se sa vetë kjo. Ata të Grimwraths mund të jenë larguar. Por tani, ne kemi shkallët e gurit që duhet të merremi. Ëndra e Boraganit. Ata nuk do të ndalojnë. Nuk ka mundësi. Wow, Dax, Fajra, ku jeni të gjithë? Treqin. Po tani. Po tani çfar? Lafti të madhit Grim Server. Lafti të madhit Grim Server. Përshëndetje, Boragan. Ne nuk jemi shumë të ndryshëm, ti dhe unë. Unë i përkisja territorit të gjembave të egër. Kështu isha dikur. A je mirë, shoku? Po, thjesht një ëndër e çmendur. Mirë se erdhët në realitet, Djema. Territori i shkallëve të gurit është shumë afër. Shkallët e gurit nuk janë dhe aq miqësorë si në krahët e zjarrit. Le të lëvizim. Jepi tani, mblidhe veten. Një zgjim i rënd. Në regull, ja ku është. Territori i shkallëve të gurit. Nëse ne i afrohemi atyre, ata do të na sulmojnë me siguri. Dua të them pas së gjithash ashtu siç bëre ti. E drejt, por ndoshta nuk duhet t'i afrohemi shumë. Ndoshta ne duhet t'i njoftojmë nga këtu, por duke pasur një pozë pa kërcënime, që kjo tregon paqe. Nuk është një ide e keqe. E vetme gjë që duam të bëjmë është të kapim liderin e tyre. Po, po, në regull, kjo do të funksionoj, unë duhet të marrë vëmëndjen e tyre. Në regull. Dragamonë dhe shkallëve të gurit, emri im është Dax dhe kemi ardhur këtu për paqe. Seriozisht, dhe, kjo është më e mira që mund të bësh? Do, bët. Hëpra, përdor diagfragmën tënde. Në regull. Vëmëndje, dragamonë dhe shkallëve të gurit! Unë jam Dax nga mbretëria rufesë këtetrave, ne jemi këtu në një rrugëtim për të mbrojtur Dragamar! Dhe... Ju ende nuk ju intereson, apo jo? Dobët, veçanërisht ti si përzgjedh... Wow! Edhe njëherë, Dax, bëje së ku përbrënda teje, ke një zjarë që posh përthen. Bëmëndje shkallët e gurit! E po, ja dola marrë së bëra. A është në një gjë në regull? Dax,
Unë mendoj që duhet të fshihemi në vende më të fshehura se kjo. Ju keni zgjuar Gorgor. Tani Gorgor do të hakmerret. Më lart se fjalët. Ata do të na vrasin me atë. Ju nuk jeni nga shkallët e gurit. Ju nuk i përkisni territorit ton, kështu që keni qëllime të kaqija për ne të gurit. Pra... Por ne nuk kemi qëllime të kaqija këtu, ne jemi në një mision për të mbrojtur Dragamarin. Nuk ka justifikime, shkallët e gurit besojnë tek telepatia sesa tek fjalët. Tani! Jepi fundin atyre! Prisni vetëm pak, le të ndeshemi! Na vendosni në provë që ju të shikoni aftësitë e një dy luftimi! Ha. Po, do t'i luftojmë! Boshtoni Gorgorin ose ju do të bëni copash. Pranojmë, pra, me cilin nga ne do të t'i luftosh? Jo vetëm një. Të gjithë në të njëjtën kohë. A, çfarë? 3-1? Kjo do të jetë një ndeshje vërtet e paharrueshme. Tani, ma tregoni aftësitë. Mistikët në fillim. Në sulm. Kundër sulm vulkani. Mbrojtja e plot fuqishme. Gorgor pas ka vërtet mbrojtje të fort. Unë kam një ndjenjë të keqe për mbrojtjen e ti gjithashtu. Vërtet? Mbi kalim shkëmbor. Kam një ndjenjë të keqe sepse kjo nuk është një lojë, por do na kushtoj jetën tona. Një vend shumë i vështirë. Shiko se si vrapojnë, si frigacak! Hugh, kjo ishte afër. Çfarë do të thuash ishte? Hej, po vime një herë tek ti. Dërsa unë do thyej shkëmbin në sulm rreth zjarri! Ti ke ngjitur keq. Mos më thuaj që ky vend është i vështirë. Të paktën mos e thuaj. Wow, çfar? Fuqizimi madhështor. Fajra, mund të përdorësh ndonjë sulm rezervë që ke? Të paktën sikur po e bëj vetë më mirë. A ka mund ndonjë zgjidhje? Të nevojitet një dorë? Jo. Vetëm një shpagim. Hej, shikoni, fluturimi nuk e paska dhash të mirë sa duhet. Gorë gjigan! Fajra! Në sulm, mbledhja fuqizimit!
Vetëm ti ke mbetur këtu tashmë. Por... Soni zgjedhur! Upsi! Në regull, në regull. Kërkoj shumë djesë, mjeshtri Grim Server. Unë nuk isha jatë që të merja kristalin, por unë betohem për kockat e mia të gjora, që unë do t'ja dalë herën tjetër. Ha? Kjo ishte vlerësimi juaj, unë po kërkoj për ca kritika konstruktive këtu. Pra, gjitha se çfarë dua unë është që të më shfaqsoj mua komplet, pra që të jemi sigurt nga zemërimi i Grim Serverit. O, dhe ju djema, jeni të padobishëm gjithashtu. Tani leta bëjmë këtë edhe një herë. Mjeshtri Grim Server. Upsi. Wormskull. Ti më shgënjeve mua! Mos të thuaj përsëri, mos të thuaj përsëri, mos të thuaj përsëri! Për herë të fundit! Ha? Një mendim ekselent, mjeshtër. Ata po na prishin punë. Jo, prit të lutem. Më thuaj vendodhjen e kristalit dhe unë do të shkoj ta marr atë nga Daxi. Ky është emri i tij gjithashtu. Oh, e shikon? Unë jam i dobishëm. Kjo ishte një inteligjencë niveli të lartë. Ky Daxi ndaloj së përdorur i kristalin e cila e bën të pamundur që ta gjejmë. Pra, unë do ta gjej atë tek i gjithë dragamar, deri sa kishtat i shkojnë deri në kockë. Tek fillimi, unë do ta gjej kristalin mjeshtër. Të lutem. Një mundësi e fundit. Oh, faleminderit, kjo ishte mbarimi i torturës. Dhe shoku, prit mos ta gjesh shoku. Oh, ti je shoku më i mirë. Por ti nuk do të jesh vetëm. Mistikët. Kohët e fundit, ata do të sigurohen që nuk do të ketë më fare humbje. Mirë se erdhët në skuadër. Pra, Dima, unë po mendoja që t'ja nisim kërkimeve. Për ata, kështu mendoj. Çfarë? Po ndjeni njëherë, të beton që nuk isha unë. E di çfarë, më mirë po ju ndjek juve, Dima. Një mundësi e fundit. A ju jeni të shpejtë? Ata janë të mëdhenj. Vetëm frigacakët vrapojnë. Ha, kush po vrapon? Ku po shkon, Daxi? Lart, në lartësin e qiedhit. Si Gorgor po i afrohet atij, Daxi është një nga ata që fluturon më së miri. Vetëm nëse Daxi po e bën vetë këtë gjë. Gorgor është gati, por Gorgor të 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 mposhtë më së miri. Ose, sa më të mëdhen janë, aq më të vështire kanë. Armatura ngrirëse. Ti e ktheve mënyrën e betejës së Gorgor në një gjigant të dobët gjithashtu. Dax, jo çdo kush është në poshtur. Ha? Lëvizni! Wow! Si kleqme. Daloni! Wow! A
Ata nuk janë dragamonet e shkallës e gurit, por ata kanë fituar lirin, e fituan dëshmërisht në një betej. Kjo është e gjitha. E vetë një gjë që po shikojmë është më shumë se liria, Gorgor. Ne po shikojmë për ndihmën tënde. Një shaka e tepruar. Më bëhet qefi që jemi ne, Gorgor, tani. Na duhet një anëtar nga Helmi Dinak për të kompletuar gjithashtu 5 vendet. Po, haha, ata do të ndeshen me ne, po ashtu. Ti po thua që nuk do të ndeshen me ne, apo jo? Jo, por është argëtuese në atë mënyrë. Me qëra fjala për tek Helmi Dinak, ja ku jemi. Wow, me sa duke dikush pas ka shkuar para nesh. Shikoni atje. Ata janë vrar. Mos vallë Grim Serveri po përdor territorin e Helmi Dinak që të na ndaloj neve? Hë? Kjo është mënyra për ta gjetur. Ejani. Asnjëri nuk është këtu. Oh, prisni pak. Në këtë vend ka një aromë që ta shpi fare. Oh, ka një aromë si djath, patate të skuqura dhe aromë misri për të gjitha në të njëjtën kohë. Prisni pak. Këto janë gjurmë të tanishme në të gjithë vendin. Ma shpifën këto aromat. Ai tunel do na çoj diku. Ata të Helmi Dinak do jenë larguar. Atëherë kjo është... Një loj. Nuk ka pa. E dini, mua më pëlqen shakat, për kësa rrallë nuk jam në humor të mirë. Sepse e këtoj shakat, ju përkasin juve. Ne gjithmonë bëjmë galata me sulmuesi që ne kapim gjithashtu. Prit, jo. Ti e ke komplet gabim. Ne nuk jemi këtu për t'ju sulmuar. Ne jemi për të shpëtuar Dragamarin. Për të shpëtuar Dragamarin? O, kjo ishte galat fare. Por le t'i lim shakat me një anë. Territori Helmi Dinak nuk intereson as pak për të jashtmit dhe nuk du t'a keni të leqë që të merë një frimë. Shkaku i së qeshurës. Shijoje një mirë pritjen e Helmi Dinak, ose pris një pak, mos me thua, ju keni një gaz. A jeni mirë të gjithë? Unë? Kështu mendoj. Jo, Gorgor nuk është mirë. Gorgor është i zemëruar. Te lashe të du fishta. Qfar? Dhe hapi i radhës do të jetë një shaka. Knock, knock. Seriozisht? Kush është atë? Boragan. Për cilin Boragan po flet? Bukur. Qfar është bukur? Fajra. Kjo është e bukur sepse e qeshura është më e mirë për të futur në kurth armisht. Po si është kaq qesharake? Unë i kapa atja. Pse mbretëria e këtetrave të i kalon oqeanit që të shkoj direkt në kohë? Qfar loj akullore për qenë teritori shkallëve të gurit? Rruga e ngurt, prisë ka më shumë. Si quajt ftesa e fesës e krave të zjarit, ha? Një bilet e nxet. Nuk po e kuptoj. Pse po qeshim ka shumë ne, more? Yeah!
Ju lutem mos u qoni, sa më gjatë të qëndroj se ulmi i gazit efektiv ju nuk mund të mbroni dot. Ulmi i gazit duhet të jetë diçka efektive që të bën për të qeshur. Nuk mund të ndaloj së qeshuri. Duhet të ndaloj këtë magji për para. Se magjia që të ndaloj ne të gjithë neve. E qeshura e fundit. Andi e një mirë kur qesh një apo jo, por tani ka ardhur koha t'ju japim fundin me të vërtet. Jepini çuna një grusht të mirë atyre, sepse për luftë bëhet fjalë. Kundër sul, shiko këtë. E pa drejt, ju më poshtet nga sulmi ujor. Prit pak, po sigurisht. Magjia e Helmit Dinak është i bazuar në helmim dhe marra mendësi. Dhe uj e hollon gazin e së qeshurës. Dhe pse ju po qesh një akoma, e? Eh? Vetëm nëse Fajra, na duhet nxehtësia jote. Në rregull, do t'i përcëlloj të gjithë me zjarrin që kam. Zjoni kokboja, kjo ka të bëj me aktin e sulmit. Gati? Në gatishmëri? Le të filloj tani. Goditje sismike. Sulm goditës shiu. Çfarë po bën ky grup? Magjia jote është venitur tashmë, Asakaj! Ha ha! Shumë mirë, por edhe unë mendoj që magjia gjithashtu tek ju tashmë është venitur! E kuptuat këtë, Steam, favor? Gjithsesi më duhet të shkoj! Gabim! Ti e bërë gor-gor të qesh dhe gor-gor nuk i pëlqejnë të qeshurë! Prit pa gor-gor, Asakaj nuk është i keq. Qëfar? Asakaj është thjesht si ne të gjithë. Thjesht ai ka frikë që ti besoj një të huaj. Por nëse ne ndryshojmë, dhe ti gjithashtu mundesh, Asakaj. Atëherë qëfar do ti? Që ti japim të qeshurën e fundit një dragamon që quhet Grim Server dhe ta rikthejm këtë tek 5 vendet dhe ta bëjmë dragamarin ashtu siç ishte gjithashtu. Po, dhe po ta lë ty në dorë. Vërtet? Jo, ta hova. Mbretëria e tjetrave ka qenë të humori. E di që dukemi dyshim për këtë, por do të them që mos mendo kështu, dua që rrugëtimi i shfaqjes të jetë vetëm te unë. E po atër le të shkojmë. Ndalesa tjetër, 5 vendet. Rikthimi i Grim Wraths. Vendet duhen të jenë shumë afër. A mund ta besosh këtë dë? Ti për pak ja dole që ta shpëtoje të gjithë dragamarin. Vërtet shoku, por ne ja dolem. Të gjithë ne. O ba kopa, o ba, mbretëria rufisë kthetrave. Sulm! Bom! Zjari! Gjuajtje shkëmbi! Grusht Helmi! Kondër, solm shpejtësie! Ha? Ha? Djema? Wow, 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 wow! Po shkoni diku? Mistikët. Ti e di apo jo? Ndim. Ata ju kanë gjurmuar për disa ditë me radhë deri tani, more budallënj. Hey, për disa fëmijë kjo është një kompliment.
sul! Mori zjarri! Pe sul me detare! Se ulmi për ishëm thumba! Në sul! Qfar është ajo? Vari jua! O jo! Fitore zbrazët. Ngrirja kohore! Sol masiv, poçezem. Te lajshe të dy pishta. Mos me shiko mua, ajo është asa ka i vërtet. Mos e dëgjuat, ajo është i vërtet. Ja mu. është ajo. Në regull, jemi që të dyne. Bëm një punë te për të mirë. Ke nevoj për më shumë? Sepse ne kemi akoma dhe më shumë këtu. Siguro që ai të jetë larguar. Unë do të shkoj të shikoj ata të tjerët. Si, Daxi dhe Kristali më shpëtua nga duart përsëri. Oh, por ndoshta unë nuk kam pse të largohem përfundimisht me dorë të zbrazët. Ha? Si po ju shkon puna, djema? Ju të tre dhat mistik dhe një emër të keq! Mendoj që ne jemi duke bërë më të mirën. Do është ka i kurfare. Kondor Sol, Sol me Majror! Hë? Ej! Kondër Sul! Poshtë Dragamonëve. Boragan! Boragan, ku jeti? Ka ndonjë gjë të re? Jo, kam frikë se jo Dax! Asnjë gjurmë. Asgjë. Por unë gjeta këtë kërpudh të rallë që është fix për Helmim. Ku mund të jetë ai në këtë moment? Ai e di që kemi nevojë për të, që ta vendosim kristalin. Tani që ai është larguar, ne nuk mundem, vetëm nëse ne marrim dikë tjetër në territorin e tij. Jo, Buragan ishte me mua që në fillim, prandaj ai duhet të jetë me mua. Dax! Ti po mendon si shoku Buragani, jo si Dragamoni për zjedhur. Atëherë, a të vazhdojmë të kërkojmë për të? Ne mund të bëjmë këtë për aq kohë sa ti të duash. Jo. Fajra ka të drejtë. Ne thjesht duhet të shpresojmë që Buragani të jetë mirë. Falja tashmë është pranuar. Mjeshtër, mjeshtër Grimserver. Por, unë kam pritur për ty. O, prit, prit pak mjeshtër, të lutem. Unë nuk e mora kristalin nga Daxi, por unë i mora ti një gjë shumë e vlerë, pjesën e ti më të besuar. Sol, goditje gjembash! A ju fut në kurth, apo ja? Dhe unë i përkisja gjembave të egër dikur. Pikërisht si ti.
është fiksi ke ëndra ime. Ti ke ndihmuar shokun tënd që ai ta mbroi kristalin. Tani ti do të më ndihmosh mua. Nuk ka për të ndodhur ti kocke prishur. Unë nuk kam për të bërë kurrë si ti. Shoku im me mendje të dobët. Çfarë mendon ti se mund kesh ndonjë zgjidhje? Hey! Çfarë po bën? Hey, ndalo. Ndalo. Au. Ndaloni. Lart në pem. Ja ku është territori gjembave të egër. Një nga këto gjyrat të mëdha me kërpudha duken si të gjata me male të gjelbra. Ah, ti thua si djathi? Ti je shumë i mirë të dalësh nga shpeda jota ashtu siç di Asakaj. Forca, le të shkojmë poshtë. Sa qej! Jo dhash, qef. A është për mua gjithashtu djali madh? Pra, cili është plani, Dax? Si do t'ja bëjmë që të marrim gjëmbat e egër që të na bashkohen? Pa plane këtë radhë, thjesht dua themi se si është puna. Dragamonët e gjëmbave të egër, shokët e mi dhe unë kemi ardhur këtu që të ndalojmë një keqbërës që do të ringjallet përsëri. Ne kemi ardhur këtu që të bashkojmë Dragamarin. Ne kemi ardhur këtu sepse kemi nevojë për ndihmën tuaj. Ndoshta duhet ta kisha përmendur Boraganin. Mbretëria e kufesë së kthekave. Un jam Gorgus, lider i gjëmbave të egër. Un i kam dëgjuar fjalët tuaja dhe më pëlqyen. Eja, un ju uroj mirëseardhjen tek toka jote. E po më bëj qefi. Kjo vërtet funksionoi. Ejani. Ah, çfarë dreshin po ndodh? E bukur kjo, ju sa po vendoset në lojë mjeshtrin e lojës. Çfarë keni bërë me ato? Ne kemi kërkuar për vëllain tim Borogan për kohë të tërë. Por, jo, ti ke keq kuptuar krejtësisht. Mjaft me fjalë, Gorgor do të dalë që këtu, gjuat ja shkëmbi. Oh, asë një magji. Jo brenda asaj ti, i shkallës së gurit. E shikon, ne gjëmbat e egër jemi forca e vërtetë e natyrës. Dhe nëse ju refuzoni të na tregoni se çfarë i keni bërë, natyra do t'ju shkatërroj! Ngritja. Shpërthim gjemba! Nxitoni, shkoni majtas! Puna në gru funksionoi. Ne të gjembave të egër jemi për atmosferën e përbashkët. Dhe gjithashtu të mos harojmë që ju do t'a paguani për ato çfarë bët vëllajtim Boragan! Ne nuk e kemi lënduar Boraganin. Hej, shkoni djathtas. Ai është shoku jon, por ai u zhduk. Dragamonët nuk kanë shok që janë jashtë llojit të tyre. Jo, nuk është e vërtet. Na shikoni të katërt. Djathtas! Majtas! Djathtas! Majtas! Ne luftojmë me ritmet e vendit. Ashtu si që shpritej. Tani është koha që të largoni nga ky vend! Bëjeni tani! Hej, kjo rjetë është magjike, por pema nuk është. Vazhdoni fluturoni. Bukur, u lirua më në fund. Turma! Broqa plot fuqishme! Fuqizim! Do dhe me zjari! Sul! Ne kemi më shumë në grup, por ju na nxorët nga ndeshja.
Grupi gjembave të egër, shpërndalni! Ky është një urdhër. Nuk dua që të ndodhë juve ajo çfarë ndodhi Boraganit. Tani shkoni! Shkoni! Tani! Por unë nuk do të shkoj asë gjëkundi. Unë do të dyluftoj për territorin tim. Deri në fund! Ne nuk duam të dyluftojmë. E po si që thash më parë, ne duam të mbrojmë Dragamarin dhe të gjejmë Boraganin. Gordus, ti e Dragamoni i fundit, që na duash në rrugtimin tonë. A do të na ndihmosh? Keq për kockat. Mbretëria e kthetrave, gati. Kratëzjarta, gati. Shkallët e gurit, gati. Helmi Dinak, gati. Gjembat e egër, gati. Hej Dax, duket që grupi u kompletua. Faleminderit për besimin, Gordus. Të gjithë Dragamarit të jetojnë në një. Gjithmonë e kam pasur këtë gjë për brenda. Ha. Këta janë 5 vende, Dax? Aji, sigur, Dax. Këtu nuk ka ndonjë gjë të veçantë. Atëherë, 5 vendet u shkatërrua çikur kristali u mor. Por vendi që të vendoset kristali do të jetë diku këtej rrotull. E gjetëm! Wow! Atëherë kjo është. Ky është momenti shumë pritur për ta rikthyer Dragamarin ashtu siç ishte më parë. Dhe ta ndalojmë Grim Severin për gjithmonë. Çuditshme. Nuk po e kuptoj. Asgjë nuk ndodhi. Çfarë gabimi kemi bër? Hey Dax, jam unë. Boragan. Jam këtu lart. Pra, pra, pra. U takuam sërish, Dax. Pra, erdhe sërish Vorm. Ku ndodhet Boragani? Më bëhet shefi që pyete. Boragan. Boragani nuk është më. Është pa mundu. Nuk e kam parë këtë pamje. Në sulj, stuhi kockat. Shumë larg. Stuhi kockat. Kundër sulj, sulmi drejt për drejt. Pëtua mirë nga kjo stuhi! Ha ha! E unë do t'a bëja të, Daxi nuk më pyeti mua. Jam gati. Sol mjerë sirës! Ma jep tani! Kristalin! Tani! Boragan, çfarë të kanë bërë kështu? Kocka të drejt për drejta! Unë nuk do të luftoj me ty, ti e shoku im! Unë nuk kam fare shok, unë kam vetëm mjeshtrin tim, Grim Server, sfera e kockave! Nëse ti nuk më lufton mua, do ta kem më të lehtë për të marrur kristalin, Dax. Sulmi dyfisht, fuqizim! Gjua tje shkëmbi, fuqizim! Tu hi gjëmbash, fuqizim! Se
Seriozisht, nuk kam pëlqejnë këto mundësi që kemi. Le të largohemi. Jam unë, Gorgori, apo këto aftësi tona të luftimit po bën patetike. Faktikisht, e kuptova që t'ju bëre më i fort. Mirë se erdhe në grupin mistik. Pasha ka? Bukur! Më në fund, unë jam një, me draga marë! Gorgorit po i pëlqen kjo gjë! Dax! Kristali është zhdukur! Fillimi i një fundi. Ti mund kesh humbur, Dax, por shpirti yt është akoma i fortë. Dhe kjo bim do të të shërojmë më shpejt të. Po e kupton që thjesht po e bën lëmshfare? Më duhet që të arrij anën e ty shpirtërore. Jam mirë. Por Kristali humbi. Nuk e humbëm, por e vodhen. Nga i shoku yt më i mirë, pasi ai të kam poshtur ty. E drejt, faleminderit që ma shërove, Gorgor. Nuk është pa yt ti bëre çfarë të mundje që ta ktheje Kristalin tek 5 vendet. Por pse nuk funksionoi? Sarius i tha që më duhet një dragamon nga çdo vend që ta vendosim Kristalin. Ne e kemi këtë. Ndoshta problemi është tek unë. Ndoshta nuk jam dragamoni për zgjedhur. Me isha duket kemi një moç shumë të kesh që po vjen. Diçka po vjen në fakt. Është më kesh se sa duket. Është grimi. Të lumë të vartësi më i mirë. Ha. Ata munduan që të na largonin ne, por ata humbën. Dhe tani, ne kur nuk do të jemi largë për sëri. Unë, Grim Serveri, jam rikthyer! Dhe tani gjithë dragamar do të vuaj për i Grim Serverit. Mjaft më! Ju fash! Mbretëria e rufes së kthetarve është dorëzuar! U krye! Pesë territoret e Dragamar janë pushtuar. Të vetmit që kanë betur janë Dax dhe banda e tij e bezdisshme. Mjeshtër, të gjithë ata të Grimreth i kam çuar për patrullim në të gjithë vendin po ashtu. Bukur. Tani mbetet vetëm kohës. Pse po presim? Le të shkatrojmë ata. Do të doja, Gorgor, por Grim Serveri me anë të Kristalit është bërë më i fort se kur. Na nevojitet një plan. Boragani, Grim Serveri besoi atij apo jo? Nëse ai kthehet sërish në anën tonë, ai mund t'ia rrëmbejë Kristalin Grim Serverit. Dax, tashmë Boragani është një Grimreth dhe nuk ka shans që ai të kthehet. E po, e bëri atë si një kockë, pra nëse kuptoni, ai është bërë si au. Unë besoj se Boragani e ka një anë të mirë brenda vetes. Jam shumë e sigurt. Unë mund ta ndjej. Unë mund ta nuhas. E po, mund të jem unë. Kam gazra kur jam i nervozuar. Jesh na thuaj, Dax, se çfarë nevojitet që ne të bëjmë? Atëherë këtë jam duke menduar. Mjeshtër, po ndjej diçka. Do e shikoj dhe unë. Jo, e gjithë kënaqësia do të jetë imja.
Përshëndetje Gjembaç. Këtu nuk ka se ku të fshihesh. Unë kam për të gjetur ty. Ja ku je. Të kapa. Kështu takuam herën e parë. Të thash që nuk do të luftoj me ty sepse je miku im. Por tani që kam reflektuar, betejë është ajo që bëj më mirë. Dhe kështu kam për ta rikthyer mikun tim. Taksi kundër Boraganit. Dëluftojmë! Sulm! 5 sulme detare! Kundër sulm, sferë kockash. Në sulm, goditje fantasme. Kundër sulm, për rreth vendit. Grim Servri nuk është mjeshtri yt, ai është një impostor. Grim Servri është mbrojtësi ynë. Hey, lajmi mirë është se kemi marrë vëmendjen Grim Servri. Epo, gjithashtu është edhe një lajmi keq. Kjo tigje pas ka vërtet shumë seriosisht. Shikoni! Ne thjesht du të mbajmë atë të zënë derisa Daxi të mbaroj punë. Eh? Ku shkoj ai? Jo shumë lartë! Armatura ndirëse! Kundër sulm, rrufe i kockash! Boragan? E di që ti mund të më dëgjosh. E di që shoku im është akoma aty. Boragani nuk është më! Jo! Dhe njëjta që ka për të ndodhur dhe ty! Nuk ka për të ndodhur! Kuqia e një mistiku! Çfarë është duke ndodhur? Wow, unë më në fund jam bërë mistik! Unë akoma kam për të të mposhtur ty! Gabim! Sepse fuqitë e mia janë më të forta se kur! Më të forta që ta shkataroj magjinë e Grim Servrit që të ka vendosur ty. Sul, quaj një rrufe. Dhe për më shumë, fuqizim! Boragan. Dhe sa më shumë që unë e shijoj të ta dhe me ju të gjithë, është ai lider juaj Daxi që dua ta posh tashmë. Më çoni tek ai dhe unë do t'ju tregoj më shirë. Daxi, mos njohim do një emrin Dax? Jo, nuk e njohim. Që do të thot keq, sepse ne duam që ta kthejmë gjithë dragëmarin përsëri të bashkuar. E po atëherë do ta bëj atë që të vi tek unë. Bora
Boragan? Çfar? Boragan! Kur ta mundim Grim Serverin, unë dua një ndeshje me ty. Puuu! Shoku im, ti u ktheve! Kështu duket. Dërsi mbretërisë rufese këtetrave. Wow. Dërso të kun tani, ose shokët e tu, do të paguaj me jetën e tyre. Përballje. Mjeshtri Grim Server. Unë gjeta Daxin. Ne dy luftuam, unë fitova, tashmë ai është joti. Oh, jo! Dax! Kjo nuk mund të përfundoj kështu. Boragan, përse bëra? Më lër vetëm! Kënaqësia për të vrarë mbretërinë e rufesë kthetrave do të jetë vetëm e imja. Në sulm! Magjia spartaluese! Rregullimi i shkatërrimtar. Fuqizim! Jo! A mos ndonjëri nuk e pati që sa po ndodhi? Jo, vetëm unë dhe Grim Serveri. Shko liro të tjerët. Unë do të marr kristalin. Përshëndetje, miqtë mi, a ju mungova? Mirë se erdhe sërish, vëlla. Vëlla nga një mama tjetër, ti akoma një skelet. Me qelësin e skeletit. Dejani, Daxi do të ketë nevoj për ndim. Edhe pak fare, edhe pak fare. Grim Server akoma ka kristalin. Pra kjo, kam baruar. Ne, tashmë, kemi humbur. Jo. Kristali të jep fuqi të mëdha, por të gjithë dragamonët kanë fuqi gjithashtu. Nëse i çojmë fuqit tona në një tjetër nivel, ne akoma do të kemi një mundësi. Në një nivel tjetër? Me sa duket Dax ti je një mistik si të gjithë ne tani. Por çfarë niveli tjetër është ai? Koha për ta zbuluar. Goditje. Në sulm! Pe sulme detare! Sulmim sferi! Gjuat është këmbor! Shiu helmues! Sulmi natyror! Për flasje dhe përtuese! Fuqizim! Wow! Ja çfarë ndodh kur godet një gjemba të egër bashkë me fuqinë e zemërimit të Grim Wrath. Shumë bukur shoku, ti sapo je bërë një mistik. Shikoj pak si shumë në fakt. Ishte lëvizje e bukur. Dhe tani, përkundër sulmin tim. Është sikur ne nuk kemi luftuar fare me të. Ej, Dax, ne kemi nevoj për një plan tjetër sulmi! Dhe shpejt! Vorm! Kë është vormi! Dhe unë u lodha duke qënë arma jote prej kocke!
Unë do të doja që çdo kush ta ketë kristalin se sa ti. Në rregull, mirë. Unë do e doja. Kjo më dhëmbi. Tani do shkatroj pjesën tjetër për jush. Rada juaj, heroin. Hey! Green server! Të gjitha për asgjë. Nxitoni, merrni kristalin. Cilin kristal? Grim Server nuk është këtu! Në fakt, unë jam këtu! Dikush i pas ka ngrën perimet? Asnjë dragamon nuk është i madh për Gorgor! Goditje drejt për drejt, foqezin! Gorgor! Tjetri! Jam unë! Sekretet energjika të Dragamos po më japin forcë! Sulm Kasavjekës! Ha! E mora kristalin! Por unë të mora ty! Ti fluturon lartë, përsa unë të shkoj poshtë! Dhe tani ngelim njeri. Por jo për shumë gjatë. Tani, ju të qitë të shkaterroni nga fuqia kristali, fuqia përfundimtare e Dragamar. Ha? Lam të mirë, Dragamoni për gjedhur. Legendare. Tani përfundoj. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo? Është e pamundur. Wow. Çfarë është kjo pamjere? Është mishërimi përfundimtar i fuqisë mistike. Dax është një mistik legjendar. Kristali nuk është i vetëm me fuqinë përfundimtare. Ai është reflektimi i zemrës tënde. Dhe ti je i mbushur me zemërim, zili, inat. Fuqia e vërtet vjen nga besimi ndaj shokëve të tu Dragamons, duke du luftuar me ta, duke qenë një me ta, të bashkuar. Ne jemi të fortë. Tashmë ka mbaruar Grim Server, por nuk është vonë për ty. Lëshoje kristalin që tani,
Kështu na ndihmon që ta bashkojmë botën sërish dhe ti mund të jesh pjesë e Dragamar. Më pëlqejn fundit e lumtura. Ju nuk dini asgjë rreth fuqisë, por ju do ta mësoni. Ha? Gjë e fundit. Le të shkojmë përpara, çdo gjë është në duart tona. Shkoni! Ja, më nevojitet më shumë fuqi, më jep më shumë! Ti do më shumë? Atër ja ku është! Ja, ja! Ja! Ne ja dolëm! Ne ja dolëm! Po prit! Ne ende kemi një problem! Po thua për 5 vendet. Herë në fundit kur ne vendosëm kristalin aty, asgjë nuk ndodhi. Dhe më në fund unë e di pse. Fuqia më e madhe e Dragamonëve është uniteti. Dhe herë në fundit ne nuk përdorëm unitetin. Ne nuk kemi pasur ndonjë nga grimrethës. Pavarësisht që nuk na pëlqejnë dhe ata janë pjesë e Dragamons, por Boragani mund ta provojë. Me kockat e tij mund t'ia dalë mban gjithashtu. Ha, me të vërtetë mendoni kështu ju? A? Jo, përsëri. Le të shkojnë ata. Lufta jonë me ata të Grimwraiths ka mbaruar. Po ndodh diçka atje, ma! Le të bëhemi gati për betejën ndaj Dragamons! Dragamons! Roft Dragamar! Po ndodh diçka atje, ma! Nxitoni për në qiell. Shikoni. Po funksionon. Dragamar do të bashkohet sërish. Do të bëhet një. Duke përfshirë dhe Grimwraiths. Nga 5 vendet u bë 6 tani. Me qëra fjala, ku e shoku ju në prikocke, Boragani? Seriozisht? Sërish po mungon ai? Çfarë dreqin ka i djalë? Prisni pak, shikoni! Wow! Po! Shkëlqyeshëm! Tani çdo gjë është kthyer në harmoni. Në sulj, gjuajtje kockash! Kunder sulj, niveli akulli! Fuqizim!
Kjo ishte lëvizje e bukur. Ha! Dragamons është rikthyer sërish, ma të çfarë ditë të bëjmë më mirë? Dy luftimi. Ishte një aventurë e çmendur, partner. Nuk mund t'ja dilja mbani vetëm, mik. Po, e di. Ti e di? Ti ndoshta ishe dragamoni për zgjedhur, por aftësit e mija siguruan ditën. Oh, vërtet? Ke dëshirë ti testosh aftësit e tua, Boragan? Për këtë nuk më ke pyetur asnjëherë. Po. Dhe unë duhet të jem aty. Dhe Gorgori gjithashtu. Aq sa ka në gatishmëri. Ah, dhe po ashtu Rov Dragamar. Sulm rrotullues. Ha! Është koha për të shfaqur veten.